Të televizionit Besa, ku do që jeni, përshëndetje nga studio numër 1 televizionit Besa, këtu në qytetin e Prizrenit. Sot dhe natyrisht në këtë ditë të gjumaj jemi përsëri me profesor doktor Muhammed Kajullin, por sot nuk do të bisedojmë një temë pak më ndryshe natyrisht, sepse do të bashkëbisedojmë për geopolitikën strategjike dhe në fakt të profesori, për posë që është doktor në shkencat e besimit, në fakt ajo është edhe magjistër i shkencave politike, për çka natyrisht sot do të bisedojmë, por që do të lidhet natyrisht doktor i shkencave politike, por që do të lidhet sigurisht edhe me çështjen e besimeve dhe me forma tjera. Tema e sot me bashkëbisedimit të ton, ose nën tema e cilas është përcaktuar nga profesori për të bashkëbiseduar me ju të leshekus të respektuar është të vazhdojmë apo të tërhiqemi. Kjo ka të bëjë natyrisht edhe me geopolitikën strategjike të Amerikës, bashkëbete të Turqisë, Ballkanit, edhe të vetë shqiptarve. Për më shumë natyrisht ju besoj se do të ndiqni këtë emision duke shpresuar se pastaj do të keni çka të dëgjoni. Profesor, mirë se keni ardhur. Mirë se jeni ndërur. Sot natyrisht e kemi një temë pak më ndryshe, sepse tani janë mësuar televizionistët tonë të dëgjojnë tema nga besimi, nga feja, siç po e thoni ju, jo besimi. Në fakt, sot do të bisedojmë pak në një temë pak më ndryshe, por që lidhet natyrisht edhe kjo me atë çështje, por që ka të bëjë pikërisht me geopolitikën strategjike të botës dhe në fakt me një temë të veçantë që ka të bëjë me atë vazhdojmë apo të tërhiqemi. Dhe fillimisht në këtë pikë dua ta nisim me vizitën e Pelosit në Tajvan dhe me vizitën e presidentit Erdogan ose me çasjen e presidentit Erdogan ndaj Evropës. Faleminderit, i nderuar. Është një temë cilën unë tërhoqi vëmendje, sidomos Nancy Pelosi, që figura numër 3 e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila ka paralajmëruar një vizitë në Tajvan. Dhe Tajvani, siç e dini ju, është një shtet i cili nuk është njoftur prej shumë shteteve të botës, ka shpallur pavarësinë. Kina pretendon se është vend i saj. Ata që njofin fushën, këtë fushën, fushën e politikës, e din problemin e Tajvanit, për mës me u zgjarua, është një prej shteteve të cilët Amerika e ka pas fokusin vazhdimisht aty për të qëndrua edhe sa më afër Kinës, edhe në rajonin e lindjes e largët atje, edhe fjalën e fundit për Tajvanin e ka Amerika. Dhe ka shumë vite që asnjë politikan prej i lartë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës nuk ka shkuar në Tajvan prej ditës kur Kina ka pas pretendime territoriale për Tajvanin. Dhe ka mbetën si një problem i ngrirë, është një luftë e ftoftë midis Amerikës dhe Kinës rreth Tajvanit. Në fakt, ata të cilët njohin geopolitikën dhe analistët e shumë botënor kanë pritën pas Sirisë, pas problemit të Sirisë, luftës së Sirisë, që lufta konvencionale ose e ashtu quajtura lufta e tretë botërore në përvendet të ndryshme të shtetit e lokalizuar, se kështu kanë mendu që ta kryjnë luftën e tretë botënore, që të zgjidhen problemet e superfuqive në këtë formë me lufta lokale. Se po të zgjerohet lufta, atëherë nuk dihet përfundimi i kësaj luftës së madhe, kështu që Nancy Pelosi është një politikane që ka qenë anti-Kin, hapta skandalin me deklaratat e saj kundër demokracisë kineze edhe në rasti kujtohet minjerë pas shpërbërje së bashkimit sovjetik, kinezët që farbanën në qendrën Tiananmen, dhe Nancy Pelosi që atëhere ka ngritë zonin kundër kinezëve. Por, si që janë politikat e shteteve të mëdha, i marin gjërat shtrut nga dal, nuk i nxjerrin qëllimet e tyre finale, por dita ditës erdhen deri në një pikë në cilën në prill, me 19 prill
të këti vitit, Nancy Pelosi kishte paralajmëruar se do të shkonte në Taiwan. U shty vizita e saj e prillit nga se u prek me Covidin. Edhe tash ka paralajmëruar që me 20 gusht do të shkon në Taiwan. Ka ndryshuar nga prilli deri tani ka ndryshuar shumë gjërat. Lufta e Ukrainës ka ndryshuar shumë gjeopolitikën botnore, edhe një Kin e cila ka qenë e ndrojtur, e friksume, ose dragoje kines brenda shpellës, nuk dilte. Tash, pas ngjarjeve Rusi-Ukrainë, arrin me i thonë, me i qu letër Joe Bidenit, presidentit të SBA-ve, ti thot se Nancy Pelosi është e pa pëlqyshme në Taiwan. Nuk është e mirë pritur në Taiwan. Ne nuk e duam deklarativisht me letër në Taiwan. Tash, është një mesaj i parë, i kësaj natyre, të një shtetit pretendent që tjetë një forcë, është mund të quhet Kina se është një forcë kontinentale, por që po ka, është pretendente, se ushtarakisht Kina është shumë dopt krasu me shumë shtetet tjera, jo vetëm Amerikën dhe Rusin. Kina që ndronë pak më dopt ushtarakisht, sa Anglezët zbashku me Francezët e kështu me radhë. Por ekonomia kinezit është ka marrë bumë, ka bo bumë edhe në përmjet ekonomis ajo ka pretendime tash teritoriale edhe, si thush, edhe ndoshta me pushtu vende. E ajo, për të tregu vetën, duhet të tregon vetën në vendin e vetë. Taiwani është një ish teritor i Kinës, në cilën është pavarësue në luftën e dytë botënore, për probleme të ndryshme dhe tash, Taiwani është një gjigant ekonomik, është një shtetë shumë e fuqishëm, me një ekonomi shumë fuqishme, por kjo ekonomi ka ardhë falë ndihmës e perëndimit. Në falë ndihmës e perëndimit. Edhe tash, të tërhiqet Amerika, apo mos të tërhiqet. Prandaj edhe tema ka të bëj me këta. Bideni është në një pozitë shumë të palakmushme për momentin, është i smur i prekon prej Covidit, është shpall, ka deklaru se e ka edhe kancerin në lëkur, ka probleme të tija personale, dhe Besa ka pas një kokdhimbje shumë të madhe në lindjen e mesme. Shkuarje e ti para dy jave në Izrael, në Arabinë Saudite, dhe mos pritja e mirë nga Arabia Saudite, që gjithë janë befasu, Arabia Saudite mos të apret Bidenin si që meriton një lider i botës, ajo është pritën si një president i një shtetit të thjesht, nuk është pritën nga mbreti, por është pritën nga një emir, si kur me thanë për shemull nga mos me pritën shefi i shtetit të Kosovës një president të huj, por me nxjerrën për shembull kryetarin e Prizrenit ose kryetarin e Ferizajt, dil pritet ti se unë jam i nxënën. Kjo nonsens, kjo nuk ka ndodhur në politikë. Nuk ka ndodhur, por ja edhe kjo ndodhi. Pse ndodh? Nga se kemi një çekuilibrim të gjeostrategjisë botnore. Edhe letra e presidentit Kimes Zi, që i dërgon Bidenit, Bideni i kërkon Nancy Pelosi që ta rishqyrton edhe njëherë vendimin e saj për të shku në Taiwan. Ndonë se ajo nuk është shprej se për cilë është qëllimi e saj i shkuarjes në Taiwan. Normalisht, këto janë detaje të cilët ne nuk mund t'i dim, por edhe ajo nuk është shprej, por kuptohet qartë se shkuarja e një politikanit të një shtetit,
një politikani të lartë, të një shtetit. E në këtë rast, kemi shtetin që u dheqë botën, të shkon një figurë kaq e lartë në Tajvan, atëherë ajo shkon me mesazhe të qarta. Prandaj edhe presidenti kinez ia bën me dije, thotë kjo është, nuk është e mirë pritur në Tajvan. Pastaj del një ushtarak nga Ministria e Mbrojtjes, edhe ai thotë që nëse ajo është e vendosur të shkon në Tajvan, ne mund të përdorim forcën. Që do të thotë, para se të zbret aeroplani i Nancy Pelosit, mund të goditet me raketë. Kështu që ky pozicion e ve në vështërsi Bidenin. Edhe ju ka shtu kokdhimbje edhe më tepër. Nuk u prit mirë në Arabinë Saudite, tani nga Kina kanë ngelën edhe disa ditë që Nancy Pelosi të deklarohet do të shkon ose nuk do të shkon. Merë vendimi. Vendimi, ajo nuk është tërhjek, deri sot nuk ka thonë se tërhiqem, tash mund të flasim se çfarë do të mund të ndodhë në rast se ajo do të tërhiqet ose nuk do të tërhiqet. Për momentin nuk kemi asnjë përgjigje prej saj. Analistët botëror i kanë hapë veshët dhe sytë kanë Nancy Pelosi. Për momentin askush nuk mendon çfarë po bëhet në Rusi edhe Ukrainë edhe në botë tjetër, vetëm vendimin e saj po e presin. Se kemë të bëjmë me majën e politikës botërore. Në rast se tërhiqet Bideni, atëherë kush mundet me ndalue Kinën për mos më futën në Tajvan. Kështu, në fillimisht filloi Rusia. Në 2008 hyni në Abkhazi edhe Oseti të Gjergjisë, në rast se ju kujtohet. Po, po. Në 2008. Edhe e lan, hajtë se është një ambicje e Kinës, e Rusisë edhe e lan. I shtetet e saj. Po nuk vonoj shumë, e mori edhe Krimen. Tash, shtetet të rendit të dytë, pas shëbave, që janë forca të rendit të dytë, dhe me thonë kontinentale, forca Rusia konsiderohet si një forcë kontinentale, po ashtu edhe Kina konsiderohet një forcë kontinentale, si duket kanë alianca me tjera shtete, më të vogla, rajonale, por që janë anti-amerikane. A, jep kjo për të nënkuptuar se me gjithate, edhe thëtë, në këtë rast vetë orientimet politike për të armë dhe strategjike natyrisht të Kinës dhe Rusisë janë përbashkuar kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Dhe, s'do mend. Që mund t'i bashkan gjithët kësaj edhe vetë Turqia? Nuk do mend. Tashti për Turqinë është temë në vete, mund të flasim enkas vetëm për Turqinë, por në këtë rast, për shembull, ne nëse kthehemi pak në kohë, jo shumë larg 30 vjet, shpërbërje e Bashkimit Sovjetik, në momentin kur ra muri i Berlinit, SBA-ja ka qenë në forca numër 1 në botë, në det dhe në qiell. Do të thonë në forcat ajrose, aerore, toksore dhe jo toksore. Amerika nuk ka qenë në forcë toksore. Forcë toksore ka qenë Bashkimi Sovjetik. Në botë nuk ka pas konkurent Bashkimi Sovjetik as Amerikën as. Amerika ka qenë një shtet i cili është bazuar në det, ku janë detnat në botë të jetë superfuqi edhe në fakt kush i sundon detnat, ajo është superfuqia botnore. Amerika ka pas edhe qiellin, raketët dhe aviacioni amerikan ka qenë më i sofistikuar dhe sot është më i sofistikuar në botë. Dhe me ramin e Bashkimit Sovjetik, Amerika atëherë SBA-ja së bashku me aletët e saj të NATO-s filluan të hynë së më thellë në tokë. Nga forcë detare dhe ajrore, të banë edhe forcë taksore. Hynë në Jugoslavi me problemet me Jugoslavi. Me qëtë të NATO e ka qenë intervenimi parë në botë që ka bërë si aliancë
Irak, në vjetën. Para për ertë parë ka intervenu në Kosovë. Jo, kjo është bon. Kosovë është në 99. E kemi Irakun, fillimisht. Po Irakun ka qenë vetë Shtetet e Bashkuarat Amerikës? Jo, nuk ka qenë, nëse të kujtohet vitin 90, Saddam Hussein i doli kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kundër Perëndimit, cili ka qenë qëllimi i vetë Saddamit është temë në vete, por forcat e SBA-ve, së bashku me forcat e NATO-s, me disa shtete arabe, sulmun Irakun në vitin 90, 1991, në fillim të vitit 1991. Pastaj është Jugoslavia, ishë Jugoslavia, intervenimi i NATO-s gjithësisht i SBA-ve drejt për drejt në Bosnë, në nxorin disa Tomahawk-a, në Bosnë dhe ndaloi 95-ën lufta në Bosnë, pastaj kemi rastin tjetër të Kosovës. Me qëllimi i SBA-s në këtë rast ishte të hynte ushtria, këmsoria amerikane në disa vende të botës. Edhe hyri në Jugoslavi, ishë Jugoslavi të më thëmë, hyri në Irak, qëndroj një kod gjatë, edhe forcat e Amerikës shku në Kuwait, në Saudi, edhe forcat tjera ishin prezente në Pakistan e në shumë vende tjera, por Amerika filloj të dominoj edhe tokën e globit. Në glob të dominon edhe u bo gjandar i botës. Normalisht, shtetet e bashkimit sovjetik në krye me Rusin dhe Kina, nuk mateshin as ekonomikisht, as ushtarakisht, edhe sot nuk maten. Rusia ekonomikisht është e dopt, ushtarakisht është e fuqishme. Ka raketa bërthamore, ka raketa shumë të sofistikume. Kinezët ekonomikisht janë, tani ekonomia kineze është numër një në bot, e ka te kalu SBA-n, dhe ushtarakisht janë dopt. Kanë bo një aliancë duket këtë dy shtetet, edhe ka arrit Kina, ka arrit që ti thot Nancy Pelosi je e pa dëshirushme në Taiwan. Edhe tash Amerika në luftën e parë botërore ka hy vonë, SBA-ja, ose shtetet e kontinentit të Amerikës Veriore dhe Jugore, Brazili, shtetit tjera, në krye me SBA-n kanë hy vonë. Po edhe luftën e dytë botërore kanë hy vonë, nga se SBA-ja në këtë kohë nuk ka qenë superfuqi. Superfuqi ka qenë Anglia dhe Franca. Me ramjen e Francës edhe Anglisë në vitin 1956 në luftën e Suezit, kanalit të Suezit, 1956 dominanca politike globale e Francës dhe Anglisë mbyllet këtu. Dhe primatin e merë Amerika. Në çdo vend ku këtoj kanë pas bazat, Amerika i qënë bazat e veta. Edhe Amerika bëhet gjendar i botës. Por pa e sundu tokë. Edhe lufta, rënja e bashkimit sovjetik, lufta në Jugoslavi, edhe në lindjen e mesme, forcojnë Amerikën. Deri këtu, asë rusët, asë kinezët, asë një shtetë tjetër nuk nxjerrin ndonjë problem të madh. Me po, si që duket vetë presidenti Trump, jo Biden, Trumpi, ka pasur pretendime që në mënyrë graduale të filloj të tërheqin e forcave amerikane nga bota, sepse ka i filloj të tërheq paka shumë forcat, me kush që si pas ti, jo për pagesat e mdha që ka pasur edhe argjimet e mdha ushtria amerikane, por për faktin e një përgaditje strategjike, si që kanë tanë, sepse si pas analisteve, natyresh ndërkombëtar, aja ka konsideru dhe vazhdan të konsideroj si forcë, superfuqi forcë pikrisht Kinën. Ekonomike. Po jo veç ekonomike. Dhe aja, normalisht, me kalimin e kohës, pretendent edhe për një forcë ushtarake të jetë Kina, dhe natyrshëm, kur një shtetë ekonomikisht është i fort, aja fillon edhe ato forcat e tia, firmat,
kompanit në përbot ku i ka me imbrojt. Si do t'i imbrojt? Me ushtarët e vetë. Normalisht, ajo do të, gradualisht do të shkonte. Por Trumpi, ai ka qenë një biznismen, nuk e ka njoft mirë geopolitikën, si duket, dhe ai doli hapur në fillim që ne do të tërhiqemi piktu, do të tërhiqemi piktu, një bar avanturieri, politik fshihej nga brenda disa gjëra të cilat nuk ishin të qarta dhe ne mendonim. Si duket, ka qenë indikative për faktin sepse fushata elektorale pastaj ka qenë e paguar nga Bashkimi Sovjetik, nga Rusia këtë rast, jo Bashkimi Sovjetik. Është fol shumë, unë nuk e besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë arritur deri në atë pikë. Ndoshta ka pas gjëra të vogla, por Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë një formë të qasjes në media, është e pazavesushme në botë, ajo jep shumë lajme dhe merr shumë lajme në botë. Nuk e besoj që Rusia ka mund me ndiku, por gjitha kanë qenë lojna politike. Po, më shumë kanë qenë lojna politike. Por i themi tek Turqia dhe në fakt qasja e presidentit Erdogan ndaj perëndimit. Unë mendoj që Evropa e bën gabim e madh kur ajo nuk e pranoi Turqinë brenda BE-s. Nuk gjeti forma se si ta afron Turqinë. Ne, unë personalisht, i di shumë arsye. Ka pretendime që vetë Turqia s'ka pas synime se... Jo, ajo ka qenë, ka kërkuar qysh në fillim, kur kanë qenë 6 shtete. Ajo fillimisht ka qenë në pretendente që të hynë në 6-ën, në 7-ën evropiane në fillim, se BE-ja nuk ka pas pretendime njërë fillimisht politike. Ajo ishte një bashkim ekonomik i disa shteteve evropiane me synim në të ardhmen. Por në këtë kohë, në vitin 56, Turqia ka kërkuar antarësimin e saj në këtë shtetë, dhe është pranue me synimin që tjetë edhe një shtetë, si gjithë shtetë tjera, vetëm në qështje ekonomike, në marshen kome që njifet në Bruxelles, vetëm për marshe kome, jo për Strasburgun. Atje Turqit nuk kanë pasën vend. Por me kalimin e kohës, ajo është edhe Evropa mendon që duhet me afru Turqinë dhe për ta fut në gjiun e saj. Unë personalisht i di shumë arsye pse Evropa nuk e don Turqinë dhe tash kohëve të fundit edhe Turqia nuk e don Evropën. Po me qenë se nuk e duan pak a shumë njëna tjetërën. Por më shumë Evropa nuk e donë Turqinë, se sa Turqia Evropën. A ekziston, profesor, një fakt historik, se me gjithatë Gjermania e ka aleat të jashtë zakonshëm, e ka pasë dhe më vazhdojnë të ketë? Ka qenë në aleat i natyrshëm politik. Gjermania e ka pasë. E ka pasë, në gjithë mund, atyre kur kanë qenë perandërit. Por nuk ekzistojnë ma perandërit. Sistemi perandërak nuk ekziston ma në botë, edhe pse ka disa shtetet e vogla, por të pak të rëndësishme janë, dhe politikat perandorake kanë vdekë. Edhe me vdekin e saj ka vdekën edhe Gjermania. Gjermania raciste. Raporti Gjermano-Turk. Pasaj, Gjermania është gjigant ekonomik, por Gjermania nuk është gjigant ushtarak. Edhe Gjermanët politikisht, geopolitika, dhe geostrategia, Gjermane varet prej Shëbas. Gjermania nuk mund të leviz, ende është mbrenda sankcioneve të luftës e dytë botërore. Prandaj, Gjermania është pretendente për të zgjeru më shumë, tash ka fillue edhe ushtarët e saj për të dërguhe në disa shtetet e tjera, dhe unë nuk mendoj që Turqia bazohet në geostrategjinë gjermane. Por Turqia është e lidhur në ngushtë me geopolitikën dhe geostrategjinë amerikane. Me Shëbanë është. Për dere sa është në NATO, ajo do të vazhdojnë të ketë këto politika. Por
disa mos pajtime që i ka të reguar presidenti Erdogan kove të fundit, ato janë rezultat i sjelljes evropiane ndaj Turqisë. Ju përmendët, profesor, në mes tjera është në kontesta, përmendët edhe një farë forme synimet ose konceptin e luftës tretë botërore që është para pa që të bëhet në mes shteteve rajonale. Si mund ta përgjithsoni këtë fakt? Po, ajo që ka kërkohet edhe që ka është kërkohet vazhdimisht prej ekspertëve ushtarak që mos përdoren armët bërthamore. Letë luftohet, letë bëhen luftra, letë zgjidhen problemet e popujve dhe shteteve me armë konvencionale. Mundet me raketa, me ndoshta uranium shumë të vërfnum, që dikun janë përdore dhe pse janë paka shumë të ndalume, por disi është leju, kanë bërë disa prova në botë, janë hedhën, janë hedhën dikun, por jo është zyrtarisht, nuk njifin zyrtarisht, janë hedhën. Ka qenë njëri problem shumë i rëndësishëm, sepse ushtarët shumë kanë marrë kancer. Tereni ka të regu që janë hedhën ato, janë bërë disa prova. Unë nuk e besoj që ende ka shans të tërhiqemi, ajo tema që është të tërhiqemi apo të vazhdoj. Në rrasë se vazhdojnë, do të shofim shumë shpet, kina me pa në 20 gusht, Nancy Pelosi do të shkon në Tajvan, apo nuk do të shkon. Në rrasë se nuk do të shkon, atëhere kemi një zgjatim të luftës konvencionale, nuk do të ketë luftë të gjithë përfshirëse, por eventualisht nëse Nancy Pelosi do të këmgull për të shku atje, atëherë si duket SBA-ja është e përgatitur se në rast se është vonon luftën e parë botërore, luftën e dytë botërore, SBA-ja tash si kryesuese e gjeopolitikës botënore, si forcë globale, ajo duhet të jetë e para e cila do t'i përgjigjet. Dhe nuk të shënë është atë të vonohet. Dhe tash, çdo vonesë ka pasojat maje. Kur jemi këtu, profesor, a mund të marrë një opinion të ujnë për të rishikusit tonë, a e befasoj botën lufta e Rusisë ndaj Ukrajinës? Dhe sëllja e vazhdimi asaj lufta? Unë kam djekë, sidomos kam djekën analistët e lindjes e mesme, dhe kuptohet edhe të Evropës, shumica e tyre nuk kanë prit një luft, një hyrje të Rusis në Ukrajin. Por politikanët, që nuk janë vetëm, nuk janë analist, si kur themi Henry Kissinger në vitin 2014 ka paralajmërua futjen e Rusis në Ukrajin. Tash, a mund themi që ishte një paralajmërim, një profecie tina? Jo. Henry Kissinger nuk është një politikan ose një analist i thjesht. Pa e është i cili i njef politikat nga se është pjesë e politikë bërjes botënore. Apo më ndoni, profesor, se 2014 aja ka paralajmëru këtë. Në këtë kontest ka pas dorë Gorbaçovi? Si me politikat globale, ne jemi tepër të vegjël për të zbërthyer politikat globale. Një shtetë si që është SBA-ja, ajo shikon tash e 50 vjetë qëfar do të bëhet, ose më shumë. Edhe tash duke e ditë se si veprojnë një superfuqi botërore, globale, si që është SBA-ja, atëherë pjesë e kësaj strategjie ka qenën edhe, normalisht ka qenën edhe me njëherë pas humbjes të bashkimit sovjetik, ose fillimi bashkimit sovjetik me Gorbaçovin, pastaj me të tjerët, është ndjek kjo rrugë, por si duket nuk du të thamë shovenizmi rusë, nuk du të thamë, se veç tash është duke u mendu që Rusin të futin si shtetë terrorist, edhe ky epitet atëherë e nxjerë Putinin si një shovinist i madhë, me ambicje ndoshta të shprehë
të shprejmë ndoshta pak a shumë edhe raciste, edhe raciste, edhe nuk priti ndoshta prej të tjera se ky do të bën një sum të kësaj natyre, nga se ekonomia ruse është shumë e vogël. Ekonomikisht Rusia nuk është më e fortë se sa Belgjika dhe Holanda së bashku sa e kanë buxhetin. E kanë një buxhet ekonomik shumë vogël në rritje. Gjithmonë ka qenë në rritje gazi rus, nafta ruse dhe mineralet të tjera tash që janë zbuluar, pretendente si një fuqi edhe ere ekonomike, edhe si duket ajo hegemonizmin e SBA-ve ka desh me ndërprej. E ndërprejo 2008-ën me atë formën e ti të që është e njoftën në shprejhe tona Arusha nuk pyt, edhe ashtu veproj në Gjergji, në Ukrajin, nesër në Moldavi, pastaj në shtetit tjera të Baltikut atje sipër, për problemet e polit të veriut, atje janë disa probleme të cilat nuk është tema për të folin, për polin e veriut, e kështu me radhë, por Rusia... Por i themi të këtima, profesor Becerra, ne keni edhe trajtuar këtë në fakt. Apo më ndoni se përëndimi për humë të rënë në kontinentin, për shumë në Afrikë, por nikosisht, edhe apo më ndoni se edhe shtetet e bashkurat e Amerikës dalë nga dalë, po fillojnë me humë të rënë dhe në bikëshyrjes ushtarake? Unë mendoj personalisht, kjo është mendimi e personal, me 11 shtator 2001-ën, bota ka marrë një kahje kërësisht tjetër. Nëse ishin shëbat ata të cilët e diktonin botën me luftën lokale, ishin po vetë shëbat që e prishën këtë luftë lokale me shpalljen e shteteve ose grupeve terroriste. Në momentin që shpall grupe terroriste në për botë, atëherët është ne shqiptarët për shemull, jemi 3 milion, 4 milion në Balkan, edhe një grupë prej tyre, për shembull, 100-200 vetë të shpallën terrorist, edhe gjithë shqiptarët të shpallën terrorist. Ashtu filloi bota me e kuptue terrorizmin se lajmet e përditshme, mediat që jepnin vazhdimisht për terrorizmin, atëherë filluan edhe në Evropë të mendojnë që shqiptarët janë terrorist. Gjë që nuk është. Edhe bota filloi ndryshe të mendoj. Prandaj friga se gjitha shtetet do të emnohen shtete terroriste dhe ushtria e SBA-s mund të hynë pa pardon në këto shtete, atëherë fillon me marrë masa. Prandaj lindi Rusia e 2008-s, edhe Kina me Tajvanin filloi, ka pasur Kina një strategji për mu, perfekte ka qenë e kinezve, nga se kinezet kur nuk janë njoftë kur në histori si një popull luftarak dhe agresor. Gjithmonë ka qenë në popull që është mbrojt. Për herë të parë, Kina del si shtet me pretendime, me pretendime territoriale. Për herë të parë, në historinë e saj, mija vjeqare, dragoj kinez gjithmonë ka qenë i fryrë shumë, se është një fuqi shumë e madhe, por në fakt me zemër të vogël, s'ka pas zemër. Dhe tash, filloj ujdhesën e Tajvanit, me e pushtue me ujdhesat të reja të cilat ajo prodhonte në detin kines. Në para 7-8 vjetë, Kina ka pasën vetëm 2 anije rënhedhëse. Ranë, zalë. 2 anije i ka pasën. Tash, nuk e di sa mija anije rënhedhëse ka. Ajo është këtu Tajvani, 150 km është afër Kinës, 200 km nuk i ka. Dhe Kina tash po ndërton ujdhesa shumë larkë Tajvanit, gjithë këndin, edhe po e qunë kjo është teritori im. Në përmjet këtune ujdhesave që po formon artificiale, po ja merë rërën Tajvanit, po ja thith, edhe po i nëzirë po banë. E kjo është një formë e pa njohëtur në botë për herët parë me këto rërën rënhedhëset, po kryon dhe po kryon teritorin në të cilën ajo mendon që të bën një urë gjigante në për detin kines, të lidhë komplet dhe Tajvanit jetë mbrenda. Kështu që
është shteti i shpallur, së shteti i shpallur kinezëve nuk i çon peshë shumë. Por ama Amerikën e pengon shumë, SBA-n e pengon shumë kjo. Profesor, në shqiptarët në fakt në këtë orientim geostrategjik të geopolitik, ku jemi dhe çfarë në fakt janë raportet e shqiptarëve kërshi botës slave? Ne jemi një popull shumë i vogël me një pozitë geostrategjike të mirë, interesante. Ne jemi një popull ku në brenda vetës kemi tre civilizime, është civilizimi islam, civilizimi ortodoks dhe civilizimi romano-katolik, që me datën 24 të këtij muaji katolicizmi kapituloi. Nuk ka më katolik sipas papës. Vepra e papës që bani në Kanada, ai që ka përcjellën, ju gjunjëzue prisit indian, ja puthi dorën, e vendoi kapelen me pendla, e hoqi kapelen e shetnis të tina të papës, dhe me thonë papa manë nuk është i shetë. Edhe papa duke qenë se është i tilë nuk është i shetë, nuk ka kënd të bënd të shetë ma. Dhe me thonë për mua personalisht katolicizmi ka kapitulua. Por me gjithate një civilizim nuk zhbohet me një vepër të një njeriut. Kalon kohë. Edhe pozita jonë është shumë interesante, nga se edhe muslimanët kanë pretendime, edhe katolikët, edhe ortodoksët. Kjo në rafshin kulturor, në rafshin politik, por geostrategjik tashti ne për momentin jemi në kujdesin, në lupën të SBA-ve dhe NATO-s. Shqipëria sot është një shtet në NATO, gjë që në bën të lumtur që jemi në NATO. Unë personalisht në shkrimin tim jam deklaruar që kur vje momenti të zgjedh dragojnë kines apo SBA-n, kam kërkuar muslimanëve dhe thirrje kam bërë edhe Turqisë, këshilltarëve turk, edhe këshilltarëve iranian, për mua personalisht që të zgjedhin perëndimin. Këtë rast të Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Perëndimin kur tham, nënkuptohet se kupolla, koka e perëndimit është SBA-ja, po. Edhe tash unë pse kjo ka ndodhur, profesor, dha për faktin se mendoni, sepse ju e keni thënë publikisht, në fakt kinezët janë të pa fe dhe ndaj sidomos ndaj besimit të musliman. Shqipe, kinezët janë të pa fe. Perëndimi me gjithate kanë fenë, e kanë krishtianizmin. Ne muslimanët e njofim. Feja muslimane, islame, feja islame ja ka lejue muslimanit të martohet me një të krishterë. Por ja ka ndalu me u martu me një të pa fe si që janë kinezët ose me ateistë. Muslimani e ka të ndalu me u martu me ateiste ose me një të pa fe si që janë kinezët apo indianët. Dhe jemi në shumë, më të prafërt jemi me perëndimin. Sa do të këshia që ka mund me nabon neve musliman me perëndimi, shumë më i mirë është se sa populli kinez ose... Kush, profesor, edhe i keni citu ju mërënda tekstit, i keni dhënë mënyrë, natyresht mënyrë metaforike, por kush mas shumë ti e ka dëmtuë qështjen e besimit të musliman të këshqiptarë? Qështjen e besimit musliman të shqiptarëve, normalisht, ajo që e ka godit mas shumë të janë slavët, në përmjet komunizmit, dhe pastaj edhe ata musliman të dobët të cilët i ndihmun edhe sistemit të Titos, edhe sistemit të Enver Hoxhës, edhe ishte nonsens për shembull që Enver Hoxha ta shpallë Shqipërinë shtet ateist, të pa fe, s'ka pas nevojë, as kinezët se kanë shpallën, as amerikanët, as rusët,
asnjë shtet në botë, ne jemi popull, nuk e di çfarë them. Faj Konica ka thënë më smirti, se kush jemi ne, poligloti po, kush është për shembull armiku i shqiptarit të shqiptarit, dhe ata ndoshta kanë pas një teren shumë të lehtë për të na dëmtu neve, por me gjitha te, nuk u dëmtu islami po vazhdon, rritet, por rritet dite më shumë, jo vetëm se në troje tona, po në Evropë, në Amerikë, në Japoni, në Australi, gjithmonë ka kam qenën, kam pa shumë musliman, me miliona musliman në Brazil, nuk e di shtetit tjera që i kam vizitu vetë dhe i kam pa, islami është fe e paqës, kurse muslimanët lësë Zotin që vetë disohen, të arsimohen, se arsimimi i muslimanëve është dobët, vazhdon tjeti dobët, por me shpresa që një ngjizje midis muslimanëve dhe perëndimit në këtë rast do të dalin musliman të arsimum të mirë dhe do të shohim kush është islami i paqës dhe vërtet do të shifët se islami është shpëtimi njerëzimit. A më të marrë mesazh këtë se islami është shpëtimi njerëzimit? Apo në fakt, në fakt, në fakt unë temën e ardhshme e kam në shoqëria njerëzore, shpëtimi i shoqërisë në botë dhe njerëzimit është islami. Faleminderit shumë. Me shëndëruar të televizionit Besa, kjo është pra tema sot në cilën profesor doktor Muhammed Kajulli e sharoj dhe natyrisht jo në aspektin shumë fetar, por që lidhët gjithësësi, sepse çdo gjë nuk ka që mundësit lidhët për të tjetë ndryshe, po së tjetë dhe nga çështja e besimit e fesë. Dhe kjo temë kishte të bënte shumë me rëndësi për faktin se tani më dha informacione të mjaftueshme dhe natyrisht të studiuara sa i përket të ardhmës, se si ku dhe çfarë forme mund të jetë perëndimi dhe aq më tej për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një emisionin tjetër të radhës mbi mbeçi dhe shumë të mirë. Profesor, faleminderit shumë.